Edhepse kanë kaluar rreth një vit e gjysmë nga tërmeti, shumë familje jetojnë në gjendje të vështirë. Bilbil Tarjes ju shem banesa dhe prej asaj kohe jeton në kontenier. Përveç bonusit që ka marrë nga bashkia, nuk është ofruar asnjë ndihmë tjetër për familjen me 5 anëtar. Çdo ditë endet në zyrat vendore, por shpeshherë është nxjerr jashtë pa asnjë përgjigje. Prej muajsh i premtojnë se do t'i ndërtohet shtëpia e re. Unë do me ditë drejtsinë time, dokumenti kam këtë në rregull. Ata thonë do të vinë shemin ndërtesa nuk shemet. Do bëjmë ta, do bëjmë ata, ta e në fjalë boshe. I është mirënjohës miqve të cilët i ka ndhëruar një kontenier. Falemnerit për shoku e për shesnisëm kam për i kontenier. Ky e kontenieri, na jetojmë 5 vetë, që do si po flinë kështu, nuk duke të kushet mira. Ta hapë si prapë, na kërkojmë do për shtetit, na vedro shtetit. Ndërkohë që në shumë zona ka nisur ndërtimi, në fshatin Fush Mamuras nuk parashikohet ende ndonjë investim. Në Kurbim po zbatohen dy projekte rindërtimi me një fond turk dhe tjetri për banesa individuale nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, të cilat nuk po ecin me ritme të njëjta.